ka diçka dhe kjo reflektohet edhe në një lloj paqartësie të vetë zonjës Tabaku. Kur flet për këtë lloj retorike dhe është pjesë e njerëzve që bëjnë këtë retorikë. Për fatin e keq, Partia Demokratike nuk ka bërë debate gjatë këtyre kohëve. Partia Demokratike ka bërë konflikte. Megjithatë, I referohesh asaj që ka ndodhur brenda saj. Ajo që ndodhi në janar është e paimagjinueshme për një parti dhe për ideologjinë e vet. Po ajo që është shqetësuese është që përplasje të tilla, mungesa e respektit të statutit të partisë ka bërë që ky formacion vërtet të shmbledhur rreth zotit Berisha, por nuk ka kaluar dot klishet të shkuarës. Dhe këtu prapë ndahem me diçka me zonjën Tabaku kur flet për mendësinë. Mendësia nuk ka ndryshuar që nga koha e Kornicës. Ju e dini vetë, Kornica është një nga personalitetet më problematike të shtetit shqiptar. Për njerëzit që nuk e njohin, që kanë vetëm atë pjesën idilike të tij, nuk din pjesën tjetër. Megjithatë, anatominë që i ka bërë ai shtetit shqiptar nga ana antropologjike është e jashtëzakonshme, ju e dini. Vazhdon të jetë është i kohës. Dhe gjërat të cilat ai citon për shqiptarët, bashkë me Mitat Frashën, nuk duhet harrojmë, edhe Mitat Frashë është një ideolog i jashtëzakonshëm. Nuk është se ndryshuan shumë për shqiptarët, që do të thotë brezat të tërë nuk parin ta bëjnë këtë. Është problem shtetformimi jone? Është mënyra se si zgjedhim elitat apo diçka më shumë? Të gjitha janë... Mirë, bleni vim sot. Unë da insistova. Zakonisht në zgjedhje, oferta shkon për të sjellë ndryshimin. Ndryshimin në sensin pozitiv. Pra për të larguar një dukuri apo një fenomen qeverisës, një model qeverisje me një model më të mirë. Lëre Mënjan, ose lëre jashtë listës së mbyllur zonjën Tabaku, siç e ka lënë partia e saj, dhe fokusoju tek ajo që dihet që do të jetë ekipi garantuar për shkak të votave. Ofron opozita ndryshimin? Ky është shqetësimi. Nuk ka shqiptar që nuk e do ndryshimin. Ndërsa unë personalisht do të them dhe diçka. Jam jetur që e djathta të kthehet në pushtet. Është e nevojshme që e djathta të kthehet sepse duhet të korrigjoj parametrat të shtetit shqiptar.